deri për ftesën. Zoti Koço, atëre fillimisht një opinion se si e lexuat nismën e Federatës Shqiptare të Futbollit që shtetit ndërhyn në këtë moment për të asistuar financiarisht klubet për të evituar një kolaps ekonomik. Përpara se sa t'ju përgjigjem, më lejoni ju lutem që të shpreh keqardhjen time më të thellë për gjithë viktimat e COVID-19 edhe të shpreh gjithashtu ngushëllimet për familjet e tyre. Ju urojmë shërim të shpejtë të gjithë të prekurve nga kjo epidemi dhe le të kthehem tash tek përgjigjja e pyetjes suaj. Është shumë e drejtë kërkesa e Federatës Shqiptare të Futbollit ndaj qeverisë Shqipërisë për të konsideruar mbështetje për klubet e futbollit. Unë e kam theksuar shumë herë, edhe në emrin tim dhe në emrin e Partisë Zgjidhja, që duhet mbështetur gjithë, jo vetëm klubet e futbollit, po gjithë ndërmarrjet ekonomike që kanë pasoja shumë të mëdha nga kjo pandemi. Minimalisht duhet që në këto 3 muajt e para të paktën të mbështeten me pagën minimale të gjithë të punësuarit në klubet e futbollit që janë disa mira, nuk janë pak. Megjithatë, zoti Kokdhima, faktës, nëse vetëm pak sekonda durim, zoti Rama shprehur dje kryeministri i vendit, klubet e futbollit le të shohin rreth rrotull se çfarë bëjnë klubet e vendeve tjera dhe të përshtaten me një luftë të tillë. Kjo nuk është koha për të ndihmuar futbollin, por koha për të ekzistuar. Klubet e futbollit në Shqipëri duhet garantojnë ekzistencën dhe jo fitimin e munguar. Është mirë të mos bëhen pjesë atyre që ankohen dhe që kërkojnë, pasi nuk ka pikë lezeti. Më vjen shumë keq që të dëgjoj deklarata të tilla, sinqerisht e kam më vjen jashtëzakonisht keq. Këtu nuk është fjala që të fitoj para futbolli, klubet e futbollit. Klubet e futbollit nuk janë fitimprurëse në Shqipëri dhe këtë e di kushdo. Ma do mendja që e di edhe qeveria. Klubet e futbollit janë po aq të varfra sa futbollistët, ndoshta edhe më të varfra si futbollistët. Dhe këtu është fjala që në këtë krizë të rënd, këto njerëz që janë të punësuar në këtë industri, në këtë deg të ekonomisë dhe të sportit tonë, këta njerëz të kenë mundësi të përballojnë faturat e jetës, të kenë mundësi të marrin paga, sepse praktikisht nuk mund marrin para. Dhe qeveria nuk është puna që t'i japë fitime klubeve. Ky është një, më vjen keq ta them, por është një spekulim. Dhe duhen konsideru të gjithë punojësit e Shqipërisë që nuk mund të marrin më paga. Duhen konsideruar këto. Edhe të shikojmë, me qënë se zotria, kryeministër, thotë të shikojmë klubet e tjera se çfarë bëjnë, unë po i sugjeroj, le të shikoj paketën e asistencës, e ndihmës të qeverisë serbe, ja ku është, le të shikoj atë, kur qeveria serbe ka financuar çdo qytetar të Serbisë me 100 euro për të rritur konsumin dhe për të ndihmuar ekonominë, ka financuar të gjithë pagat e punonjësve, të gjithë kompanive që nuk shkurtojnë 10 punonjës nga puna. Pra që nuk shkurtojnë më shumë se sa 10 punonjës nga puna në këtë situatë. Dhe i jep 250 euro pagë minimale që të kenë mundësi edhe të injektojnë para, të ketë para në treg, të ketë likuiditete në treg, por të kenë mundësi këta njerëz të jetojnë. Me çfarë do jetojnë punojësit tanë? Me çfarë? Gjithë këto trajner, gjithë këto administrator, ekspert klubeve, punonjës, menaxher dhe lojtar, me çfarë do jetojnë këta? Dhe ato nuk marrin pagat larta siç mendon zotria, dhe klubet nuk kanë akumulim sepse janë shumë të varfra. Kjo qeveri nuk e ka reformuar tregun në mënyrë tillë që ky të jetë një treg i begat. Sprodhojnë asgjë, nuk fitojnë asgjë klubet. Megjithatë, zoti Kokdhima, fakti që e ka cituar kryeministri që përpos pjesës të prezencës së të qenurit në luftë dhe duhet ekzistenca, prap ka pickuar në distancje, duhet rregulluar një herë puna në të zezë dhe në le të themi në të rregullt. E ndoshta një pjesë e këtyre në të zezë nuk do të përfitojnë, edhe nëse do të fitojnë. E sfidoj këtë deklarat të pa vërtet. Unë jam presidenti klubit Apolonia, i cili është në pronsin e bashkisë Fierit dhe në pronsin time. Klubi Apolonia nuk ka
asnjë lojtar në të zezë, asnjë punonjës në të zezë, asnjë pagesë të fshehur. Është klub që paguar regullisht taksat, është klub që bën biznes sipas ligjeve të shtetit. Po ndoshta se ka me ju, se ka me ju zoti president, nda ket me shumë klube të tjerë. Nuk bën propagandë qeveria, qeveria zbaton ligjet. Edhe mbron ligjet në fuqi. Kështu që po që se do të isha unë, do të isha unë në drejtimin e qeverisë. Dhe po që se do ishte zgjidhja në drejtimin e qeverisë, nuk do të kishte qëndrime të tilla cinike. Kur, por do të kishte marrje përgjegjësish. Kryeministri tha para pak kohësh, jemi vetëm. Jo, nuk është kjo me sa duket ajo që ka pas parasysh ai. Ka pas parasysh jeni vetëm. Ju jeni vetëm dhe jo ne jemi vetëm, sepse shteti s'ka marr asnjë përgjegjësi, absolutisht asnjë përgjegjësi. Nuk merr asnjë përgjegjësi as për ekonominë, as për likuiditetet, as për gjë. Minimalisht do thoshte që do t'ia shtyj detyrimet tatimore klubeve dhe ndërmarrjeve do t'ia shtyj për në fillim të vitit tjetër. Do të mendonte për likuiditet në treg, do financonte pagat minimale të punojësve të gjithë industrive që nuk mund të punojnë dot, veçanërisht këtyre që janë ndaluar tërësisht aktivitetet e tyre. Kështu që kërkesat e Federatës Shqiptare të Futbollit janë shumë të drejta. Unë dëgjova, lexova intervistën e presidentit të futbollit tek një gazetë e përditshme, diemi që ose zgabohem, ku ai thoshte se sa të ketë jetë do të ketë futboll dhe nuk do t'i praktisim klubet. Do bëjmë gjithçka që t'ju vim në ndihmë. Dhe unë besoj që si Federata Shqiptare e Futbollit, edhe gjithë ata investuesit në futboll, do t'i dalim për zot situatë pa dyshim, por këtu është puna që qeveria dhe shteti të marrin përgjegjësitë e tyre. Mirë, president, faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit zoti Kokdhima, ishim me presidentin e klubit futbollit Apolonia në këtë lidhje Skype.